Zotë President, duke që marrëdhënia juaj me ambasadorin e Urkim është përmirësuar, duke krahasuar me një vit më parë, kush e bëri hapin i parë nga ju? Nuk shikoj asnjë problem në këtë drejtim, përveç forcimit në tension, bashkëpunim gjithë, kundër jo vetëm trafikut që në njërzore, që është i problem te për serios, edhe që vëndyjnë përjeton shumë, për shkak të numrit në rritje të largimit të qytetarëve tanë, sidomos të trinjve, për fat keq të fëmijëve dhe të fëmijëve të pashoqëruar nga prindërit, të cilët bien shpesh pre e trafikantëve ndërkombëtar e shfrytëzimit prej tyre, çka është një pasojë e madhe për gjithë shoqërinë tonë, sepse jo vetëm shkatron fëmijë, shkatron të rinj, shkatron familje të ardhshme, por njëkohësisht edhe shteron shumë për energjia më të mira të këtij vendi për zhvillim. Dhe lufta kundër të gjitha llojet trafiqe do të jetë një prioritet për të gjithë ne këtu, për qeverinë në radhë parë, për opozitën dhe parlamentin, e cila duhet të rrisë rolin e saj kontrollues, padyshim bashkëpunime me partnerët tanë ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi ne dimë që trafikimi është një krim ndërkombëtar, ku trafikantë nga vende ndryshme organizohen në mënyrë perfekte, realizojnë fitime kolosale dhe ata nuk mundet të ballafaqohen ndryshe përveç se përmes një bashkëpunimi shumë herë më të fortë midis shteteve, midis organizatave ndërkombëtare, duke mbështetur sidomos shoqërinë civile. Dhe unë jam shumë krenar që ne kemi një shoqëri civile shumë aktive në luftën kundër trafikimit për të mbrojtur viktimat e këtij trafikimi, për t'u dhënë zë atyre, për t'i dëgjuar, për t'i rintegruar, dhe duhet i mbështesim akoma më shumë edhe me mbështetje financiare, logjistike.